Jo, sa i përket 11 metrësit, në fakt 11 metrësit të fiton nga ekipi jon, natyrisht nuk mund vëmë në diskutim Jo, e kisha për atë të dytin. Për atë që... Jo, në fakt, Ledio e shpjegoj shumë mirë, në fakt që se pas regulores, nëse topi prek një pjesë tjetër trupit e më pas dore, natyrisht që nuk mund të jepet një... Nuk mund të jepet faul apo 11 metrës në rastin kur është brenda zonës. Por, për sa i përket gjykimit me që dolëm të kjo pjesë, natyrisht që nuk mund të vjetë në diskutim një arbitër me eksperiencen e Kolum, një arbitër skocez dhe britanikët, në fakt, pavarësisht se kohët e fundit, sidomos me implementimin e sistemit VAR, shpesher, le ta themi, janë diskutuar për mënyrën dhe janë kritikuar për mënyrën se si e interpretojnë VAR-in, por që në përgjithësi natyrisht që mbahen për arbitrat të cilët rrallë gabojnë, por në atë raste kur gabojnë duhet teksuar sidomos me sistemin VAR, natyrisht duket sikur bëjnë gabime trashanike, por edhe ata kanë mënyrën e tyre të interpretimit të rasteve të diskutueshme. E përket ndeshjes me Moldavin, le të theksoj se mund të ishte ndeshje me dobët e kombëtarës tonë, por duhet marr parasysh të gjitha rrethanat, pasi nuk është e lehtë kur ti shkon në një sfidë transferte përballë një kundërshtari që duhet teksuar që ka pretendime madhore, shumë më tepër ndoshta se sa kemi ne, pavarësisht se ne kishim një le ta themi objektiv final sa i përket kualifikimit, një match point duhet teksuar, por edhe Moldavia nga ana tjetër kishte le ta themi match pointin e saj të parë nga dy të tillë, por nëse nuk arrinte të merrte një pikë kundër Shqipërisë, natyrisht që në takimin e fundit që luan sot ndaj Çekisë nuk do të kishte asnjë vlerë nëse ata nuk arrinin të merrnin ato pikë që morën kundër ekipit tonë kombëtar. Natyrisht luanim në një fush deri diku shumë të vështirë, të paktën në këtë fazë kualifikuese, duke qenë se ekipe si Polonia apo dhe Çekia gjithashtu kanë vuajtur. Çekia mori një barazim pa gola në fushën moldave, ndërkohë që Polonia ishte në avantazh të dy golave dhe më pas u përmbys duke u mposhtur me rezultatin 3-2. Natyrisht nuk ishte lehtë për ekipin tonë kombëtar, nuk ishte lehtë për trajnerin Silvinho që të mbante me këmbë në tokë jo vetëm 11 që në fushën e lojës, por edhe gjithë futbollistët e tjerë, pasi që pas fitores me Polonin, duke i bashkangjitur më pas edhe suksesin 3-0 ndaj Çekisë, nuk ishte lehtë që të mbaje me këmbë në tokë ekipin dhe të largohej në një farë mënyrë atë eufori, pavarësisht se trajneri Silvinho dhe vetë futbollistët e kishin theksuar vazhdimisht që nuk jemi kualifikuar ende, nuk jemi kualifikuar ende, por edhe futbollistët duhet pranuar dhe duhet theksuar që njerëz janë dhe ata futen vetë themi dhe lexojnë në rrjetet sociale që vazhdimisht publiku shqiptar dhe mediat e bënin Shqipërinë të kualifikuar që pas fitores me Çekin, ndërkohë që na duhej dhe ajo pika për të na zyrtarizuar prapë në European.